Rëndësia e qeverisjes së Edi Ramës në Shqipëri, përhapja e zëvë Kryeministrave, ministrave dëhre zëvë ministrave nërnë hijen e pasurisë. Qeverisja e një vendi është përgjegjësi e madhe, me ndikim të thellë në jetën e qytetarëve dhe të ardhmen e kombit. Në Shqipëri, për 13 vjet kemi parë qëndrimin e Edi Ramës në krye të qeverisjes. Mirë po, një analizë e thellë e periudhës së qeverisjes së tij shfaq një realitet të trishtueshëm, përhapjen e shumë të pozitës zyrtare dhe pasurisë nëpër zëvë kryeministra, ministra, këshilltar dhe zëvë ministra, deputet dhe drejtor, ndërsa shumica e popullsisë vazhdon të përjetojë sfida të ndryshme ekonomike dhe sociale. Ndërkohë që populli është përballur me papunësi, varfëri dhe mungesë të shërbimeve të rëndësishme, duket se në qeveri ka pasur një sër individësh që kanë pasur mundësi për të shfrytëzuar postet e tyre në mënyrë të pasurimit personal. Sipas të dhënave të disa burimeve, Edi Rama ka larguar jo më pak se 5 zëvë kryeministra, 38 ministra, 83 këshilltar dhe 167 zëvë ministra gjatë kohës së qeverisjes së tij. Kjo përhapje e posteve të larta me një numër aq të madh të individëve ngre pyetje të shumta. Si mund të ketë pasur kaq shumë zëvë kryeministra dhe ministra brenda një periudhe relativisht të shkurtër? A ka qenë ky një ndër faktorët që ka penguar stabilitetin dhe kontinuitetin e reformave që vendi ka nevojë? Një ndarje e pasurisë së qeveritarëve me një popullsi që përjeton sfida të rëndësishme është një faktor i shqetësueshëm që nuk mund të ignorohet. Për te shifrave, duhet të ndalemi të efektet e kësaj përhapje të pasurisë në shoqërinë shqiptare. Kur individet që udhëhoqen dhe vendosën politikat e vendit shihen duke pasuruar, ndërsa një pjesë e madhe e popullsisë përjeton varfëri dhe mangësi, ky fenomen nuk është vetëm një ndërlikim moral, por edhe një shkelje e rëndë ndaj besimit qytetarëve. Pas 13 vitesh të qeverisjes së tij, një çështje që duhet të merret parasysh është përgjegjësia ndaj qytetarëve. Pasurimi i disa individëve qeveritar nën hijen e shumë pasigurisë dhe sfidave të popullsisë është një realitet që kërkon të trajtohet me transparencë dhe përgjegjësi. Për të përfunduar, ndryshimet dhe qeverisja e Edi Ramës kanë qenë në qendër të debatit dhe vlerësimit. Përhapja e posteve të larta dhe shenjat e pasurisë në qeveri kanë ngritur shqetësime të mëdha rreth integritetit dhe përgjegjësisë në qeverisje. Analizat e mëtejshme dhe transparenca janë thelbësore për të sqaruar këtë situatë dhe për të gjetur rrugët më të mira për të garantuar mirëqenien dhe drejtësinë për të gjithë qytetarët e Shqipërisë.